Presidenti i Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar Fidel Ylli ka zhvilluar një vizitë këtë të martë në qytetin e Shkodrës. Në këtë vizitë të tij ai takoi dhe kryetarin e Bashkisë Shkodër Benet Beci. Në një postim në rrjetin social Facebook, vetë kryebashkiaku tha se janë gati projektet për mbështetjen e sportit shkodran. Kënaqësi të presë sot Presidentin e Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar Fidel Ylli. Diskutuam së bashku për mundësitë e bashkëpunimit për të dhënë më shumë sportit shkodran. Bashkia Shkodër ka gati projektet për mbështetjen e sportit, shkruan Beci në postimin e tij. Pas takimit së bashku në Bashkinë e Shkodrës, Fidel Ylli dhe Benet Beci vizituan edhe Pallatin e Sportit Qazim Dervishi, aty ku po organizohet kampionati i shkollave të Shkodrës, aktivitet ky mbështetur kryesisht nga Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar. Tashmë mbetet për të parë bashkëpunimi këtyre dy institucioneve që do të kenë në vijim rreth projekteve të reja për mbështetjen e sportit në qytetin e Shkodrës.